Gruaja e mbrojtësit të Paris Saint-Germain, Ashraf Hakimi, i babu, ka paraqitur kërkesë për divorc nga ylli i futbollit pas lajmeve se ai ka përdhunuar një 24 vjeçare. Ai u drejtua gjykatës për të kërkuar zgjidhjen e martesës së tyre dhe kërkoi një pjesë të barabartë të 70 milion eurove të tij pas ndarjes. Kur vendosën për divorcin dhe ran dakord të ndaj pasurinë, Hip kuptoi se Ashraf Hakimi nuk kishte asnjë aset dhe asnjë llogari bankare. Kjo pasi futbolisti marokeni kishte regjistruar shumë kohë më parë të gjitha pronat dhe pasuritë në emrin e nënës së tij, Sadia Moth. Ligjërisht ylli i PSG nuk vlen asnjë monedh. Hakimi, i cili merr 1 milion euro në muaj, filloi të takohej me gruan e tij në vitin 2018, kur ai ishte 19 vjeç dhe ajo 31. Mbrojtësi maroken është akuzuar për përdhunimin e një gruaje që ai e ftoi në shtëpinë e tij martesore, kur gruaja dhe familja e tij ishin në Dubai. Një hetim u nis muajin e kaluar mbi akuzat e ngritura kundër marokenit.